Viti I ri ka rikthyer konkurset për vende të lira pranë Bashkisë së Durrësit. Ndër pozicionet e shpallura për muajin shkurt, të bien në sy ai drejtori të Burimeve Njerëzore pranë këtij institucioni. Për vite me radhë, kjo detyrë është ushtruar nga Drita Zeneli, e cila ta dorëheqi në shtator të 2019-s. Ajo u zëvendësua nga Irena Shkarpa, që u largua përsëri me anë të dorëheqjes, pasi u dorëhoqi edhe kryetaria e Bashkisë, Melbona Sako. Konkursi I zhvilluar më pas solli në këtë post Patriot Beqarën, I cili përsëri u dorëhoq nga kjo detyrë. Konkurimi I radhës nuk nxorri një kandidat fitues. Për këtë post, pasi përgjegjësia e sektorit të arsimit pranë drejtorisë përkatëse, Nikoleta Rusha, ishte vetme në garë. Aktualisht, një nga detyrat më të rëndësishme pranë Bashkisë së Durrësit, ai drejtuesi të Burimeve Njerëzore, është I lirë, ndërsa është shpallur konkursi nga autoriteti vendor.